Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoks kremtojnë të dielën e 9 Lukait, ditë në të cilën lezohet pjesë e ungjillit që flet për të pasurit e pament. Pjesë e shkrimit të shejt që lezohet sot në kishën ortodokse, flet për një njëri të pasur i cili shpresën e ti i kishte vetëm tek të mirat materiale dhe kishte haruar Perëndin dhe njerëzit e ti të afër, por Perëndia atë natë mori shpirtin e ti dhe e gjeti të papërgatitur për jetën e përtejtshme. Gjithçka që ai ngriti dhe gjithçka që ai mendonte të ngrinte shkoi dëmb, humbi dhe u shrua, sepse ai ishte i vetëm. Ai ishte me xhepat plot dhe zemrën bosh, i pasur me para, por i varfër në shpirt, i mbushur me të mira, por i zbrazur nga dashuria. Këtë periudhë, cila përkon me fillimin e kreshmëve e kreshlindjeve, kjo pjesë e ungjillit ka një rëndësi të veçantë dhe shërben si busull për të gjithë ata që dëshirojnë të jetojnë një jetë me nder dhe me bekimin e Zotit. Pasuria në vetvete nuk është diçka e keqe. Menaxhimi i saj na bën njerëz më të mirë ose të keqinj. Virtytet e mira janë stoli që zbukurojnë në të vërtetë çdo njeri. Besimtarët e krishterë morën mesazhin e rëndësishëm se thesari i vërtetë është dashuria, njëri dashja, marrëdhënia e drejtë reciproke me njerëzit që i rrethojnë. Të ofrojmë dashuri për ata që kanë nevojë. Besimtarët ftohen të bëhen të pasur me çdo vepër të mirë e të pëlqyeshme nga Perëndia për të trashëguar mbretërinë e qiejve.